Shqipëri jemi shumë të prirur të shohim sa më shumë njerëz që të vinë. Në turizëm kemi një rritje eksponenciale të interesit nga njerëzit. Natyrisht ky vit ishte ndryshe, por po flas për vitin e kaluar. E po kështu. Dhe investuesit bëhen gjithmonë e më interesuar të bëhen pjesë e rrugtimit ton për shkak të legjislacionit mjaft të favorshëm dhe për shkak të bukurisë së vendit. Ne jemi mjaft të mirë pozicionuar sa u takon burimeve natyrore. Jemi vetmi vend në rajon që furnizohet plotësisht me energji të pastër, duke qenë se energjia jon bazohet tek burimet hidrike. Në të njëjtën kohë jemi pjesë e një hapësire ku kalon gazhilsi transadriatik nga Azerbajxhani në Itali. Jemi një vend mjaft të mirë për të gjithë ata që duan të zhvillojnë prodhimin për shkak të kostos së punës, e cila është mjaft konkurruese. Jemi të bindur që ne ofrojmë një mjedis të mirë për kompanit që duan të jenë të pranishëm me linjat e tyre të prodhimit për shkak të kostos së punës, për shkak të krahut të ri punës, për shkak se njerëzit janë mjaft të aftë edhe në gjuhë të huaja dhe shumë interesante të shohësh kompanitë gjermane. Nuk kemi shumë, por kemi disa prej tyre. Sjellja e njerëzve është shumë e mirë dhe kompanitë janë shumë të kënaqur me këta njerëz sepse e ndjejnë sikur po punojnë në Gjermani, praktikisht në një drejtim që ka kulturën e punës, e cila është mjaft e respektueshme, standardet e gjithçka tjetër. Kështu që mendoj që është një vend mjaft i mirë Shqipëria për kompanitë gjermane. Së fundi në radhë, po jo nga rëndësia, vjen rajoni. Tashmë jemi këtë rezultat të parë mjaft të mirë të nismës kancelares që nisi në 2014, kur ajo bëri bashk në Berlin për herë të parë në historinë tonë. Gjashtë qeverit dhe udhëheqësit e rajonit të uleshin e të flisnin për të ardhmen. Ishte hera e parë në histori. Ajo i dha fillë procesit të Berlinit, synimi i të cilit është të mbështet rajonin për të ndërtuar ura bashkëpunimi, për të zbatuar në rajon 4 lirite e Evropës, për të punuar së bashku për një treg të përbashkët papritur deri sa të bëhemi anëtarë të Bashkimit Evropian. Po punojmë për të zbatuar në hapësira më të mëdha se sa vendet vona, pra të miratojmë të zbatojmë rregullat evropiane. Ka një plan i cili u prezantua nga komisioni javën e kaluar, që është një fond 28 miliardësh për investim në energji, infrastrukturë dhe digitalizim. Është një mundësi e mirë, sigurisht. Një shansë jashtë zakonshëm për të përfshirë kompanitë evropiane apo gjermane si pjesë e planit për të ardhur në rajon e për të ndërtuar autostrada, hekurudha, për të ndërtuar infrastrukturën energjetike atë të gazhilsit e sigurisht edhe infrastrukturën digitale. Shpresoj fort që do të gjejmë mënyra me qeverinë gjermane dhe kompanitë gjermane për të krijuar atë grupin e njerëzve të dur që do ta ndihmojnë që të bëjmë gjithë gjërat bashkë, të zbatojmë këtë plan, nëse se ky plan do të zbatohet, rajoni do të jetë në një pozitë krejt të ndryshme dekadën e ardhshme.